Jam interesuar për të bërë një apartament. Në fakt e kemi apartament të dytë, të cilin e kemi zgjedhur bashkë me familjen. Neve jemi të interesuar për opsionin që ju keni për 100% financim. E kemi një pjesë rezervë, të cilën duhet ta përdorim për mobilim dhe prandaj interesohemi për këtë pjesë 100%. Neve e ofrojmë financimin 100% të vlerës së apartamentit që ju po bleni. Ky apartament përdoret edhe si kolateral të bankës, vlerësohet në vlerën e tregut. Juve jeni pagamarrës në BKT? Po, pagamarrës tu jemi. Për klientët që janë pagamarrës në BKT, neve ofrojmë edhe norma interesi shumë më të mira. Pjesën e fondeve që ju keni mund ta përdorni për investim tek apartamenti që po bleni, kurse ne ofrojmë financimin 100% të subjektit të kredisë. Gjithsesi, për çdo detaj, urdhëro edhe informacionin para kontraktor që ti lexosh detajet tek formulari. Faleminderit. Faleminderit edhe ju për kohën.